album collaboration over the last years. Ξεκίνησε με τον αείμνηστο Γκραμός Πάσχο και συνεχίζουμε με την σύζυγό του, η Μόζα Πάσχο, και με το Κρατικό Πανεπιστήμιο της Νέας Υόρκης των Ηνωμένων Πολιτειών. Είμαστε στο succession, the harmonic multicultural, το τσίδι είναι φιλόγα με το παχαρού αριν Γκραμός Πάσχο. Θέλω να όσα έχετε να πείτε στους ειδητές μας, καθώς και στο διάλογο σε εμάς τους. Φάκτ, σου κούρσε καμάρτη δε τύρο σε ραπάρ, σχολή edhe që nga knajsi për sytë, ta jam i bindur dhe për veshët për të fillojnë pytjet. Kam vedhëm një pytje, keni më shumë vajzat, apo vajzat janë më shumë prezente, se ku bjen sy që ka shumë vajzat. Më shumë vajzat të dhe? Êshtë zgjedhje e zgjuar. Që përgatitur të qka bashkë me njëzën që punojnë për këto kontakte publike në kabinetin tim, po mendoj që dhe ishte më interesante, po të bëjë më interaktive, sepse mua duke folur, besoj keni parë mjaftu shumë në televizor, dhe s'dua ti të dukem si në televizor këtu, po duaj që bashkarisht mund të nxjerrim diçka të mirë nga kjo orë, kështu që më mirë me pyetje dhe me përgjigje, edhe me kritika dhe me përgjigje, me të shara jo aman se bolë kemi ditë nejte. Kështu që them që qofse kam dhe aprovimin tuaj, e të fillojmë në formë në bashkëbizetimi, ku se cili le të ndjej vete të lirë edhe të thotë që ka përthënë përveç thjesht pyetjes. Qa të damë, ku të ka njësh? Sepse edhe shkëmbimi opinioneve të ishte një vlerë shtuar të paktën për mua në rastin tim. Edhe njërë shumë falinderit për mikpritjen tuaj dhe kush të ta dyje akullin një pari, ose e para, pastaj është më e thjeshtë të vazhdo në jetë biseda. Njësi unë atje pa flokë. Shëndetit zoti kryeministër, mirë se keni ardhur në Universitetin e New Yorkut. Me që se jam i parit më kanë, po të njësë me aktualitetin në më të në fundit. Ditën e inte, juve morët një përqim dhe një miratim nga komisioneri Stefan Fylle, dhe ishte një lajmë shumë i mirë të fëtën që miratohet, po prapë Komisioni Europian dhe të këshilloj që Shqipria të marrë kandidaturën e Bashkimit Europian, status në kanë të parë. Nuk të rast, ajo që mund dhe të pysnja ishte, a mendoni se ndryshimet që ndodhën në Bashkimin Europian këtë fundit do të ndikojnë në marrën e status në Shqipëris, pra? Falim dhejë për pyjtën drejtën në pejla që e kjo. Tani, kjo është i pyjtën që është shume aktuale dhe shumë e madhe dhe shumë e madhe se sa përgjigja që i takon Shqipëris në vete ose që i takon mua në të rast, sepse praktikisht sjedhjet e fundit të Europiane e kam vendos gjithë Bashkimin Europian për balë një dileme dhe për balë një sfide shumë më të hapur se sa deri për para këtyre zgjedhjeve, kur sfida ishte aty, po për shumë këndës nuk duke ka qartë,
dhe kërcënimi ishte aty, po për shumë kënd nuk ndjehej kaq qartë. Unë preka pak në dhjetor aspektin e pathën që ka të bëjë pikërisht me këto forcat ekstremiste që janë në një lloj procesi zgjerimi dhe forcimi të zërit tyre në disa vendet bashkimit evropian dhe në atë moment u dukë sikur ishte më shumë një alibi sesa një vërtet. Mirë po, gjërat u zhvilluan në mënyrë të tillë tani më besoj është e qartë për gjithë që këto forca kanë një influencë të rëndësishme brenda bashkimit evropian. Kosova sot nuk ja ka marrë akoma frutet, sepse mos harojmë që është vetëm 6 vjet shtet. Por bazat i ka vënë shumë të shëndetshëm. Ndërkohë që ne e kemi bërë sistemin arsimor tamam si ndërtimet paleje që i kanë rreth rrotull, bën një kat, pastaj po bëhet një kat tjetër se do mritet çuni, do martohet, pastaj u jap po bëhet djali vogël me nuse, i bëjmë një kat, pastaj zihet djali i madh me djalin e vogël dhe vlla me vlla dhe i del sipër me një kat tjetër dhe shto katë mbas katë dhe në fund godina është një gjë që s'është koherente. Dhe ne me sistemin arsimor parlamentar kemi bërë disa ndryshime të shpeshta dhe praktikisht sot kemi nevojë për të vendosur një bazë të shëndetshme. Dhe për këtë na ndihmon sistemi, nuk është e thënë si duhet, po është e vërtetë që ne për sistemin do të marrim Kosovën, por jo se atë sistemin ka shpik Kosova, që sistem që kanë shumë vëndet tjera. Ndërkohë që unifikimi pastaj në ndihmon për të realizuar një bashkim në dije dhe në kulturë të gjithë gjeneratës së re dhe të gjithë gjeneratës të tjera dhe nuk ka nevojë të flasim këtu për vlerën e kësaj. Mund të sutohet. Kurse sistem, ai sistem është një sistem shumë më solid dhe shumë më kompatibël me gjithë sistemin ndërkombëtar. Ndërkohë që kjo që kemi ne aktualisht është jashtë sistemit ndërkombëtar, ashtu si kundër nuk është rasti për Kosovë. Gjithë këshillet e ministrave që ka pasur në njerë. Keni më shumë tema, zgjidhje e mençur. Unë faktikisht kam një pyetje që ka lidhje me universitetet private. Ne po shohim se sistemi ligji për arsimin e lartë po ndryshon. Çfarë do bëni ju si qeveri që do ndryshoni statusin midis të qenit një universitet privat, që në Shqipëri janë vetëm 4, dhe një universitet i edukim, një institucion i arsimit të lartë. Çfarë do bëjë qeveria juaj për t'i dhënë sa më shumë siguri universiteteve private? Ej, besoj që ju jeni... Shra faqë do të lidhë të kujtja. Besoj që ju jeni ndjeni që popunohet një dokument për reformën në arsimin e lartë dhe rrisia është që nuk po e punon qeveria, po po e punon një komision pedagogësh dhe përfaqësuesish të nderuar qoftë publikut qoftë privatit. Është një dokument që u kërkova që
ta shtym ende për të mundur të marrim gjithë kontributet dhe për dalë me një produkt sa më solid. Kështu që është publik, është i hapur, juve mund ta lexoni dhe mund të jepni dhe ju kontributin tuaj, edhe pse nga universiteti juaj janë marrë mendime dhe kontribute, po që ato mund të vazhdojnë edhe të shtohen. Ka dy gjëra shumë thjeshta. E para, konkurenca, e dyta merita, pa këto dyja është e kotë që të pretendojmë të ndërtojmë një Shqipëri Europiane. Në të gjitha aspekte. Dhe sigurisht konkurenca dhe merita edhe mes universiteteve dhe mes studentëve. Besoj jeni të vetëdijshëm që ky këtu juaj është një ishu që ka brenda mundin edhe përpjekjet e një grupi njerëzish që i kanë dhënë jetë dhe i kanë sjellë deri këtu, por që nuk përbën rastin tipik, pasi rastin tipik, fatkesish është një numër i madh universitetesh që sigurisht nuk meritojnë fare asgjë në universitete, që prodhojnë diploma si pas kërkesës, dhe që praktikisht krijojnë iluzionin e gabuar tek të rinjtë që u bën inxhiniera apo u bën mjek apo u bën shkencëtar, ndërkohë që s'janë bërë asgjë, apo tek prindrit që paratë që investuan shkuan në drejtimin e tyre. Atëherë, dhe kjo nuk vlen, dhe kur them universitete të tjera nuk kanë parasysh vetëm private, kanë parasysh universitete shtetërore që janë në të njëjtën derëgjë. Atëherë, unë mendoj që universitetet duhet të hyjnë një sistem konkurrence jo si të nënës dhe të njerëkës. Zakonisht, universiteti shtetëror është trajtuar si nënës, universiteti privat si njerëkës. Fakti është e padrejtë. Universitetet duhet të hyjnë një sistem konkurrence të barabartë. Dhe nuk duhet të ketë më universitete private dhe shtetërore, por do të ketë vetëm universitete publike. Universitete publike që financohen nga shteti, universitete publike që financohen nga privat. Por janë universitete publike. Pa qëllim fitimi, që i investojnë ardhurat brenda sistemit tyre dhe rrisin cilësinë, rrisin mundësitë, kushtet e kështu me radhë. Dhe që ndodhi kjo, duhet një sistem akreditimi besueshëm, një agjenci akreditimi ndërkombëtare që thotë në bazë të kritereve se kush e meriton dhe kush nuk e meriton, të qëndrojë në këtë fushë. Të tjerët mund të shkojnë mos ju mbasin të investime, po s'mund të quhen universitete, mund të quhen kolegje, mund të bëhen shkolla profesionale, çfarë duan. Dhe kjo do bëj që edhe prindrit ta dinë se ku po investojnë, edhe studentët ta dinë, po dhe tregu ta dinë. Dhe ju dini shumë mirë që rankimi i universitetit, që është pjesa tjetër, ka indikim shumë të madh tek tregu. Pra ne nuk po bëjmë asnjë shpikje, thjesht po mundohemi që ta sjellim sistemin tonë universitar në disa parametra normaliteti ku mos ketë më një konkurrencë komplet pandershme midis një universiteti që investon realisht për që universitet dhe një universiteti tjetër që ka imi universitet po që shet diplomat. Para sa kohë takova një ikesh familjes tonë, që është stomatologe dhe ka punuar me time më. Edhe kështë e vajtë të jetë në mësim në një nga të universitetet, kështë hapi tek stomatologjia.
edhe ditë të bukur e tretë pronari I universitetit, edhe I thot, duke se s'jemi kuptuar bashkë, dhe e filluar të një stresosh studentët. Si një stresoj, dhe, po jo edhe se janë mërzitur, ta I kërkon shumë logari. I tha, po, si mos I kërkon logari, kur këta do bëjnë dentist. Dhe vjen njëri, tap topi, ç'i them atij. Lëre, mos u merr me atë. Merru me atë që do të mësoj. Me atë që do të mësoj, ma lër mua. I tha, po mirë, po që ndodhë pastaj kur të marri diplomën ty, që do të mësoj, e thjeshta e vendos tregu, do t'i thyej në ofullat disave dhe pastaj s'do shkoj me njëri ka I dentist dhe a I do falimentoj. Po t'ishte ku tani, do t'jem dhe këtë përgjigje. Do thoshte, plakut I jepet, I riu t'a merë. Që që një riu që s'ta merë, së shiri është plakë. Po, si që ishë unë ndjem shumë I palumëtur kur gjëjtë të rinjë që thonë a do na jepet dhe ne, a do të bëjtë në gjë për ne, a do kujtojtë një I për ne. Kjo se ju prisë që të kujtojtë një I për ju, jenë sigur që asë një ishë të kujtojtë. Jeni sigur që nuk është asë parull, asë për të bërë qepin e gjysmës popullsis, po është realisht shumë. Dhe po të shikoni për sëri vëndet e zhvilluara, janë vëndet ku ka shumë më tepër për parazi gjinore. Janë vëndet ku ka shumë më tepër pjesëmarrje të vajzave dhe të grave në jetën publike dhe në vendimmarrje. Vëndet pa zhvilluara, ja ndër të ka shumë më pak. Dhe nga ana tjetër, nëse Shqipëria ka I problem shumë të madh me korrupsionin, besoj që edhe kjo është një arsye më shumë që të ketë më shumë gra dhe vajza në jetën publike edhe në jetën politike, sepse gra dhe vajzat janë shumë më pak korruptushme se burrat dhe se të janë. Këtë nuk e them unë e thonë shumë studime, unë nuk e di pse ndodh kjo, po ndoshta mund të gjendet që tek ai Çajupi që thoshte burrat në hije lozin ku vendojnë pika që subjese nga gratë rojnë, se në hije duke lozur dhe duke ku venduar, fillon edhe korruptohesh, kurse në shtëpi duke punuar s'ka asnjë mundësi që korruptohesh. Edhe që majtë asë. Nga që do të thonë, ta kur... Po të thamë që, kur t'i ke unë, do I thuash unë pak në qovë, apo ju ku ishit. Përshëndetje se e ka luat zoti kryeministër. Mirë faleminderit. Okej, më vjen mirë që ishte se shaka, sepse të këtë pyetje që është... Do t'i pyetje se është janë për shaka. Është që latë gjithë personali, po ndaj, më vjen mirë që u qa me një shaka. Ideja është tu, duke marë parasu dhe pëngesa që keni hasu, të cilat të bonin shumisën për nes dhe ishni në dorë, cila kanë qenë ajo taktik apo motivim që juve keni ndjekur për qarë për para e për këtyrë në një këshillë për neve studentë, për të ardhë. Më ndirë. Kjo është gjë që nuk mësohet, kjo është gjë që bëhet. Nuk ditë, nuk është punë këshillë. Domethënë, unë besoj që kur njeriu ka një ëndër dhe e beson atë ëndër, asgjë nuk e pengon që ta realizojë. Unë e besoj këtë gjë. Dhe e kam parë këtë gjë tek shumë njerëz, por do t'ju jap një rast. Do jap një rast që mua më bën shumë përshtypje. Vëdia e keni parasysh Ermonela Jau. Ermonela Jau ka qënë një vajzë
e lindur në një familje shumë varfër. Dhe me një zë në aspat të jashtëzakonshëm. U shkoi në liceun artistik këtu në Tiranë. Por ishte një ëndër që o do këndonte në La Scala o s'ka. Dhe kuptohet që askush se merre seriozisht. Jo, pak a pak, filloj të daloj nga tjerët, dhe nuk daloj nga tjerët sepse ishte një zë që e kështë dhënë përëndia... Dhe a pioneers ishte kështë. Falas. Bona zhurme. Po sepse filloj të nëzirte nga trupi një zë shumë veçanë që u zhvillua pak nga pak. Nese, si përëndim, Monela këndoj La Scala. Sot është një nga 10 sopranot më të njohura dhe më të kërkuara në botë. Tani, është në një sfidë tjetër. Jo vetëm të këndoj, por do të shkoj përtej moshës, që zakonisht është mosha limit e soprano. Nga për shumë përshtypje kur kemi biseduar se çfarë sakrificash fizike bën. Është një nga njerëzit më të stërvitur në botë, fizikisht, jo me fjalë. Dhe ka arritur të stërvisë një pjesë muskujsh që janë muskuj që normalisht mbeten tërësisht të pas tërvidur të njerëzit e zakonshëm dhe që janë gjithë muskuj që kanë bënë me zërin, që influencojnë zërin në 1% e caktuar sa do minimale. Dhe gjithë trupi i saj me të tërvidje është bënë në dispozicion të kryer muskujve të zërit që delë nga trup. Dhe sot me të bëhen studime që si moshat vitet që kalojnë, sa është re, po klasim për mesatare në moshat, si moshat nuk po influencon as pak dhe gjithë të vitet sa u po 15 vjetë që është në skemë dhe në nivellet e arta dhe gjithë të vitet nuk po ndikojnë as pak në zërën e vetë. Po të shikoni duhet të bëjmë rrë tjerë, se jam asë ekspert muzike, po e sotë asë shëmbu, po të shikoni tjerë, të tjera, kanë filluar të shkoj drejtë normale. Kusë ajo jo, ja të di shëmbu tjetër. Në fillim fare, Italia hiku në Gjermani, hiku emigrantë, që tjerë, dhe i kishte fiksuar të kohë që unë dolosë në Bundesliga. Dhe me shumë sakrifica, si njëri pa njëri e mira, arrin e të kodë të një skuadër të kategorisë 7, më temi. Do një skuadër e një... Dhe në atë skuadër që dhe shikoni me përbuzje. Dhe kur Riki u blev nga Kaiserslautern dhe bëri ndeshjen e parë në Bundesliga, gjithë skuadra që kishin ngelur ca Gjermanë që pinin bira, kishin më për futboll, i shkuan në stadion dhe profesori i vet, ai trajneri, tha një intervist që u bë shumë e famshme, që tha këtë djalë, unë e kam marrë për çmendur. Se ndërkohë që të gjithë tjerët e shikonin si një njeri dorës dytë i shqiptar që ishte i fortë fizikisht, po s'kishte ndonjë talent. Vetëm ajo që
dhe të poshtë ishte ju vazhdoni të aluni, po ju të më shikoni në televizor dhe zdo gjeni do të bilet për pa ndeshët e mi. Ju shumë më ju dash nga njerës që njifni, që janë njerës se kur të gjom, për njerës që janë të huaj duke cëpër janë nga vinë nga hëna. Po ka njerës që ju i njifni dhe që janë njerës që kanë dalë nga lagje dhe Iranës edhe që praktikisht sot janë në mosh shumë tre, por jetojnë të realizuar në rëndërën. E kërë e një mojë nga këtu, a i profesori vetë a i fjallë shumë duhur. Një këngëtari mafa duhet ketë edhe zë. Që do të thotë zë kanë shumë, po që të bëshme ndari mafë, duhet koka, duhet zemra. Edhe kokëforësia për të shkuar dhe i fundë asaj gjëjë që i ke bënë në vitë. Hajde. S'ke zë fare. E ajo që ndodhi Itali ishte tipike. Apo dhe në Gjermani, po në Gjermani ishte pasoje një procesi më të konsoliduar, ku qoftë partia e kancelares, qoftë partia e kryeministit në Itali, dolën më të fortë në të zgjë. Madje edhe partia social-demokrate gjermane u rritë në të zgjë. E këto ishin partit që jo vetëm nuk ju shmangën për baljes, po për kundrazi, folin në emër të Europës dhe këmbullën që bashkimi Europian dhe projekti Europian është i vetëmi projekt për të luftuar me problemet që Europa hasë sot. Dhe faj nuk e ka projekti bashkimi Europian. Por, kongresa e njësër politikash të reja që duhet i javi përgjigje disa problemet vjetra dhe të vartë. Tani, për të arte përgjigje e pyetjes tuaj, mbetet për të parë. Unë besoj që një proces i ri ka filluar dhe kjo që ndodhi është bërë katalizator i këtij procesi dhe me shumë gjas nga kjo në duke situatë në vërçi do të fitoj më shumë shpejtësi i projekti i bashkimit Europian. Por, kjo është një hamundje imja. Nuk është e thënë që të vërtetohet. Dhe kam përshtypjen që edhe poja për statusin e Shqipërisë do të jetë pjesë e tërës. Pra nëse do të triumfojë linja e përshpejtimit drejt realizimit projektit bashkimit Europian dhe e njësër reformash që janë të mëzdoshme për Shqipërinë Europian kushtet e reja, atëhere pjesë e kësaj fryme do jetë dhe miratimi nga këshilli i statusit. Nëse, e këtu nuk bëhet fjalë për ministeret më dha, bëhet fjalë për dy vënde, nëse në një nga këto dy vënde, ose në dyja bashkë, situata nuk do të jetë në favor të kësaj fryme, po do të shkojnë në të kundër, atëherë sigurisht që rreziku është aty. E rëndësishme është që këtë herë Këshilli nuk ka asnjë justifikim të mundshëm në raport me vetë Shqipërinë. Sepse ajo që Këshilli kërkoi në dhjetor ishte pak më shumë kohë. Dhe praktikisht u kërkua një progres raport që nuk është tipik, nuk është i natyrshëm, sepse u kërkua një progres raport më i shpejtë, që nuk është progres raport i këtij viti, sepse ai do të dalë në tetor në dorë, por është progres raport specifik për të thënë a është qeveria e Shqipërisë garanci se çfarë u pa në muajt e parë vazhdon pa probleme në vijim, apo muajt e parë ishin vetëm flak kashte. Dhe ne ja dolëm se. Tani mbetet për parë reagimin e Këshillit. Dhe kjo do të varet shumë nga qëndrimi i
Britanisë së Madhe dhe deri diku i Francës. Këto janë dy vendet që ende nuk duket qartë se çfarë pozicioni do të marrin brenda tyre gjithmonë, nuk flas në raport me Shqipërinë. Brenda tyre janë dy vende ku partitë që qeverisin janë goditur shumë fort nga dalga anti-europiane dhe praktikisht të dyja partitë që qeverisin kanë dalë të treta, kanë dalë forca të treta dhe në dyja vendet partitë ekstremiste kanë dalë para. Gjë e pandollur kur dhe pa imagjinuar të ishte para pak ditësh se mund të. Ju faleminderit edhe një herë. Bashkiak i Tiranës, ju realizuat transformimin e qytetit dhe me përmirësuat imazhin e Tiranës dhe Shqipërisë në gjithë botën. Gjë që ju bëri në vitin 2004 të shpallësi si kryebashkiaku më i mirë dhe më frymëzues në botë. Duke që një leadership kaq spikatur, a mendoni se do të arrini përsëri në saj të punës suaj të bëni për Shqipërinë atë që bëtë për Tiranën. Ju faleminderit. Drejtor shkolle dhe kur je kryetar bashkia apo kryeminist leadershipin në vetë është po ai. Po ajo gjë. Lerta. Por kuptohet që nuk plaka dhe ai telefon. Duhet të lajmë. Sfidat janë para më. Unë besoj që ne kemi shumë si të pashfutzuara dhe kemi shumë potenciale që po tim t'i vëm që si duhet në shërbimin tonë, mund të realizojmë i transformim jashtë zakonisht të rëndësishëm. Pa jam sot bje të së mërë. Transformim të rëndësishëm ekonomik, transformim të rëndësishëm social, dhe një tjeda i një transformim të rëndësishëm në mënyrën tonë të të qënit në maradhënje me vëndin tonë. Êshtë plëtsisht e mundur, unë e besoj të gjë dhe se po mësa besoj e së isha këtu të polur me ju dhe duke për të punë. Por sigurisht që të ju nevoj të investojmë shumë më tepër të këtia, sepse vëndet, besoj unë, po se kam shpikur unë të gjë, nuk dalohen nga njëra tjetra, njëri tjetri për atë që kanë, po për atë që dinë. Dhe po të shikoni ka vëndet që kanë shumë më pak, si pasuri që ja u ka falur Zoti apo natyra dhe janë shumë më përpara se sa vende që kanë shumë më tepër pasuri dhe janë shumë më mbrapa. Dhe ajo që i bën parët që janë më përpara është dia. Ajo që i bën ty dhe të janë më mbrapa është mungesa e dijes. Dhe investimi në dije është investim i sigurt në zhvillim dhe në rritjen ekonomike dhe në përmirësimin e jashtëzakonshëm të mënyrës të qenit të shoqërisë. Por, thotë që në anë tjetër, gjithmonë dija dhe kultura janë ato që goditen më fort kur bëhen planet për investime dhe për financime, sepse në fakt janë investimet që kërkojnë më shumë kohë për të kthyer mbrapsht. Ajo që ne duhet të bëjmë është që çdo vit të rrisim investimet në dije dhe në kulturë. Unë besoj shumë që një rrugë më pak duke ndryshon jetën e këtij vendi, ndërsa një investim më shumë në dije dhe në kulturë luan rol të rëndësishëm në ndryshimin e jetës në këtë vend. Shumë që besoj që
jemi në kohën e durë dhe në vendin e durë për të bërë një ndryshim të madh dhe transition, duke mos harruar për asnjë moment se kemi fatin e madh, jemi në një vend që është shumë I pasur. Por, nëse sot jemi një vend I varfër, kjo vjen jo nga që nga dhe në Zoti, por nga çfarë I ka bërë robi I vendit. Përshëndetje, zotë të ministrë. Përshëndetje. Atërë, më nështë një kredit prej 330 milion euro nga fëmënoja për Shqipërinë kanë gjallur një optimizm të dukshëm në vënd. Por, për te këtë optimizm mbi këto fonde që do të njëkojnë ekonomitë, ky është një borxh I ri që do të shtohet borxhit ekzistues. Mendoni që këtë do sjellë probleme për stabilitetin makroekonomik të vendit tonë dhe për më tepër, nuk mendoni që kjo do të ulë kreditimin e Shqipërisë nga gjendja e njohur dhe do të sjellë një rritje të interesave për sektorin privat? Faleminderit. Edhe faktikisht Shqipëria ka kaluar nga një përcaktim negativ në një përcaktim stabil, pikërisht edhe sepse ne kemi hyrë në këtë marrëveshje në këtë program të ri me Fondin Monetar Ndërkombëtar. Tani, për çështjen e borxhit, ne e bindemi që këtu ka shumë që din më shumë se unë dhe mund të flasin më mirë se unë. Por gjë që unë mund të them me fjalë shumë të thjeshta është që ne nuk e rritëm borxhin, ose më saktë borxhi nuk u rrit, sepse ne krijuam një borxh të ri, por ne thjesht e legalizuam një borxh të fshehur dhe të padeklaruar për 720 milion dollarësh. Një borxh që ishte tamam si borxhi që ka një familje ku kryefamiliari luan bigjos dhe nuk tregon që po humbet kur ikën për të lozur, dhe ndërkohë vë me radhë për mbas parave, dhomën e gjumit, dollapin, rrobat e kalamonit dhe kështu me radhë, dhe një ditë bukur vinte dera dhe thonë, kjo shtëpia nuk është më e juaja, se ka humbur babai në ligjos. Pra, është një borxh i cili është aty real, por nuk është I njohur dhe as I deklaruar, siç janë borxhet që mund të ketë familja në bankë ku ka marrë kredi e kështu me radhë. Një borxh I akumuluar në formën e mos pagesave të kompanive për punë publike dhe për shërbime. Kontrata të nënshkruara me qeverinë dhe qeveria që shfrytëzon pozicionin e favor e ose më saktë të jep vetes një pozicion privilegjuar në raport me kompanitë, duke thënë nuk paguaj. Nuk paguaj, madje edhe nuk paguaj, por do vazhdosh punosh për mua. Dhe duke krijuar në fakt një mekanizëm kreditimi të ekonomisë në mënyrë të dhunshme, por duke hapur një tunel ku kompanit shkojnë duke humbur rrugën, pasi nga njëra anë financojnë kontratat për cila qeveria nuk I paguan, këto kontrata I financojnë duke marrë para në bankë, në bankë kanë quar kontratën duke thënë që unë kam të kontratën, unë kam sigur që të legi kam, që ti m'jep dhe unë ti kam, dhe bankat e një caktuar ndalojnë së dhe një parat, dhe këshu situata ku gjetëm ne ishte që ekonomia kështë ngecur plotësisht për shkak se nuk ishte më para
që gjironin, për shkak se qeveria nuk paguante, për shkak se bankat nuk jepnin më para, dhe për shkak se kompanitë nuk kishin më fuqi të vazhdonin të shërbejnë. Ky është borxhi që ne e njohëm, e legalizuam dhe praktikisht shifra ka përceu atë që dije i zyrtarisht. Ndërkohë, marrja e borxhit nga FMN-ja dhe nga banka me terma shumë avantazhus u bë në radhë farë për të paguar mbrapsht këto borxhe. Dhe sigurisht për t'i dhënë një frymarrje ekonomisë përmes pagesës të borxheve, pra një injektimi që praktikisht ka filluar të japi efektet e para. Kjo e kombinuar me uljen e taksave për gjithë ata që kanë një rrogë nën 1.500.000 lekë vjetra, ka sjellë një rritje të ndjeshme të konsumit. Kjo unë besoj që kemi marrë dy efekte pozitive. E para, kemi rikthyer ekonominë në lëvizje, dhe e dyta, kemi futur ekonominë në rrugën e stabilitetit, duke praktikisht bën rregull mbi gjithë ato libra llogarish që ishin thuaj se duke dalë jashtë kontrolli. Kjo është e mirë.